Tani, zonja e zotrit, do të nisim me njëherë bisedën. Kemi në studio Ministrin e Shëndetësisë, zotin Petrit Vasili. Zoti Vasili, mirëmbrëma, faleminderit që jeni në studion e ABC News sërish. Mirëmbrëma, Mr. Gjej. Unë në fakt kam bërë dhe prezantimin her pas here gjatë edicioneve të mëparshme që kam qenë në transmetim, pikërisht ne do të përqendrohemi në 3 pika bashkë në bisedë dhe fillimisht tek vizita e princeshës Matilde. Unë po lexoja materialin dhe princesha ka ardhur me ftesë tuajën. Do ta filloja këtu bisedën. Pse i bët një ftesë princeshës Matilde për të vizituar Shqipërinë dhe për çfarë? Praktikisht ky komunikim dhe kjo ftesë kanë ardhur mbas një bashkëpunimi me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, e cila ka në agjendën e saj promovimin e vendeve të cilët paraqesin leadership, pra paraqesin një zhvillim të caktuar, të dukshëm dhe të rëndësishëm në fusha të caktuara të shëndetit publik. Shqipëria është një vend i cili ka një sistem imunizimi dhe vaksinimi, që është një nga shtyllat e shëndetit publik të çdo vendi, është një nga indikatorët mbi të cilat një sistem shëndetësor matet, nga më të avancuarit, nga më të lartët në rajon, në mos më i larti, dhe për nivelin dhe kapilaritetin dhe cilësinë e vaksinimit, është një nga vendet më të avancuara në Europë lidhur me këtë indikator. Princesha Matilde kishte edhe ajo dhe ambori mbretëror kishin shprehur një vullnet bashkëpunimi për ta promovuar një realitet të tillë dhe unë duke pasur një bashkëpunim të tillë, pra të shumashëm, nga kjo lindi ideja e ftesës për ta ftuar princeshën më këmbë së naçme të fronit të Belgjikës në Shqipëri, sepse ajo është një njeri i përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë në fushatat më të rëndësishme të Organizatës Botërore të Shëndetësisë, si ambasadore e çështjeve më të rëndësishme dhe e mesazheve më të rëndësishme që frymëzojnë në vendet për disa indikatorë. Atëherë, qëndrojmë te ky indikator, meqense po e quajmë është dhe sebebi i bisedës, indikatori për sa i përket sistemit imunitar të vendit tonë. Vërtet ju thatë që ndodhemi në një pozicion shumë të mirë për sa i përket sistemit imunitar, edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë e ka vlerësuar këtë pikë. Cilat janë pikat që ne na bëjnë të jemi kaq të fortë, po e quaj në sistemin imunitar në mënyrën e vaksinimit? Çfarë? Problemi në radhë parë qëndron tek mënyra se si përballet një çështje e caktuar. Në dinë të kualitetit të saj, të kualiteteve njerëzore që investohemi dhe të politikave shtetërore që ndiqen për një çështje të caktuar. Në rast se një nga këto komponente nuk funksionon, atëherë kjo arritje nuk mund ndodh. Ne kemi pasur një prioritet të kahershëm, problemin e ruajtjes e nivelit lartë të imunizimit, jo thjesht për të përmbushur indikator, por do thotë një mbrojtje kapilare e popullatës fëminore, jo vetëm nga vdekshmëria e hershme foshnjore, por dhe nga cilësia e keqe që do ta shoqëronte jetën e një fëmije të rritur me probleme të mëdha të sëmundjeve ngjitse, duke i shkurtuar jetën apo duke i ulur cilësinë e jetës. Pra, një sistem është i shëndetshëm kur ka një sistem imunitar dhe një sistem imunizimi vaksinimi të shëndetshëm. Asnjë vend i cili ka defekte të tilla nuk ka indekse shëndetësore pozitive. Kjo është një gjë lehtësisht e konsultueshme. Dhe për këtë gjë është operuar në vitra të tëra. Unë përveç se jam ministri i shëndetësisë, jam një njeri që jam dedikuar shëndetit publik. Jam profesionist e kësaj fushë dhe vetëm një veprimtari të drejtë për drejtë, kam rreth 15 vjet të cilët i kam dedikuar me një motivim të jashtëzakonshëm, është një punë kapilare, shpeshherë e padukshme, sepse ju e kuptoni zhvillohet der më der, shtëpi në shtëpi, por Shqipëria ka arritur këto indekse të mëdha duke u përballur me betejë të tilla si çlirimi i Shqipërisë nga poliomieliti. Pra Shqipëria mori njohjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë si një vend pa poliomilit, ju kujtoni dramën e tmerrshme të poliomielitit, invalidizimin e tmerrshëm që ai krijon, komentet për këtë janë të panevojshme. Njëkohësisht diheshin mjaft probleme të tjera që kanë shoqëruar Shqipërinë dhe çfarë ishte vendimi. Vendimi ka qenë vendosja një sistem imunitar kapilar, një zinxhir i ftohës, pra të kemi mbajtjen e vaksinës në çdo pikë të territorit, trajnimin e personelit që ai ta kryej këtë gjë dhe verifikimin e kryerjes detyrës, duke ndjekur shpeshherë dhe për principin der më der. Pra, personeli shëndetësor monitoron, por dhe shkon der më der e rikujton të tëra ato subjekte që janë për të vaksinuar. Pra, ne nuk kemi një sistem pasiv, ne kemi një sistem aktiv vaksinimi. Ndryshe nga vendet të tjera, të cilët përdorin sistemin pasiv, kanë dhe nivelet të tjera. Po e themi për popullin, kush do shkon, kush do nuk shkon. Ka një tjetër formim edhe kulturor dhe filozofik, kurse në Shqipëri, duke vlerësuar këtë, me kushtin e çdo lloji sakrifice, ne nuk kemi ndalur duke bërë, thash dhe një herë, jo vetëm vaksinimin, po dhe kontrollin e kryqëzuar
përsaktësinë është kryer apo jo. Për sa i përket cilësisë së vaksinave që përdoren në vend, gjithmonë faktikisht media të ndryshme edhe gacmojnë dhe ulumtojnë dhe nxjerrin problematika të ndryshme qofte edhe për jo vetëm për vaksinat, pra flasim për medikamentet, jo të skatuara, jo të qëndruara vonë. Shiko, unë jemi këtu njëherë për gjithmonë për të thënë një gjë. Shqipëria, jemi në temën e vaksinave, do sqarojmë këtë dhe pastaj edhe dy fjalë për barnat. Shqipëria përdor vaksina të cilat përdoren në të gjithë Europën. Të njëjta vaksina që përdorin shqiptarët, përdorin çekët, përdorin slovenët, përdorin kroatët, italianët, po të doni. Ky është një sistem i certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë e nuk ka Shqipëria se ku të gjejë vaksina të tjera. Përveç tjerave, për të hequr dhe më skeptikut, atij më maniakut apo më malinjit, vaksinat e Shqipërisë blihen nëpërmjet organizatës UNICEF-it, pra qeveria shqiptare kalon fondet dhe UNICEF-i prokuron për llogaritë e shtetit shqiptar. Për dy arsye. Prokurimi është më i lehtë sepse ne nuk marrim sasira të mëdha vaksinash. Ne jemi vend i vogël, tërheqim më pak, pra për të siguruar në kohën e dur vaksinat, ne prokurojmë nëpërmjet tyre dhe për të mos u pasur asnjë boshtëk midis vaksinimit. Sa i takon barnave, ne marrim barna të cilat qarkullojnë vetëm në Europë. Ligji ynë është ligji më shtrëngues që ekziston në të gjithë botën. Pra ne kemi përjashtuar dhe realitetet të tilla ekonomike të mëdha, po doni Brazili, India, vendet mëdha gjigante që prodhojnë barna dhe kemi qëndruar në Europë. Dhe të gjithë barnat që qarkullojnë në Shqipëri janë barna të cilat janë regjistruar në Europë. Kështu teoria e barnave falso, barna po cilësi janë teori që shërbejnë për konsum propagandistik, por nuk kanë të bëjnë fare me realitetin. Qartë. Përsa i përket, qëndrojmë dhe për pak çaste tek vizita e princeshës, ajo do të qëndrojë dhe nesër do të shkojë në Shkodër. Për çfarë? Arsyeja është shumë e thjeshtë. Nuk do shkoj, ajo do të shkojë në Shkodër për një arsye shumë të thjeshtë. Ne po implementojmë për herë të parë, jemi parë një vend në Ballkan që po aplikojmë regjistrin elektronik të vaksinimit. Nuk e aplikuar asnjë vend më parë, i cili ky program ka ecur shumë mirë. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka qenë shumë optimiste dhe entuziaste për të, programi i cili do shtrihet në gjithë vendin, dhe njëkohësisht Shqipëria do të përdoret si model në këtë mënyrë vaksinimi dhe në këtë mënyrë regjistrimi dhe verifikimi dhe për vendet e tjera. Organizata Botërore e Shëndetësisë synon që Shqipëria të drejtojë këtë proces, ka qenë lider edhe në këto vite, edhe në paktin e stabilitetit që ju keni dëgjuar, i cili është transformuar më pas në emra të tjerë, në programin e vaksinimit, lider i vendeve të paktit të stabilitetit ka qenë vazhdimisht Shqipëria. Pra, ne vazhdojmë të rrymë lidershipin sepse vazhdojmë trajnimin e vazhdueshëm të personelit. Kemi një institut shtendi publik që kontrollon në mënyrë të shkëlqyer këtë proces. Kemi program kombëtar vaksinimi të certifikuar nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, por e verifikuar dhe nga Qendra e Kontrollit të Sëmundjeve Ngjitse në Atlanta, që është një nga qendrat më të mëdha botërore, partner e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Pra, për çdo gjë që flasim, kemi verifikimin dhe certifikimin e organizmave më të rëndësishme dhe që kanë autoritetin për ta bërë këtë gjë. Qëndrojmë pak tek ky regjistrim elektronik, regjistri elektronik, si do të funksionojë, pra ky projekt pilot, po e quajmë, është projekt pilot që do të bëhet realizuar. Ky projekt është në realizuar, por realizohet në është në drejt përfundimi. Është drejt përfundimi. Ku konsiston? Çfarë konkretisht? Është shumë e thjeshtë. Të gjitha të dhënat nuk merren më thjesht në regjistrat e vaksinimit, të cilët marrin me dorë, por këto hidhen në regjistrin elektronik. Çfarë bëjnë këto? Këto lehtësojnë shumë kontrollin e regjistrit për të parë momentet kur duhen bërë rivaksinimet. Pra, puna në terren lehtësohet dhe shpejtohet në mënyrë të jashtëzakonshme dhe eliminohet çdo gabim i mundshëm apo në një bështëk dikush që mund të mbetet aty pa u vaksinuar. Nuk na ndodh, por me këtë bëjmë një siguri 100%. Dhe në këtë mënyrë sistemi dhe njëkohësisht mund të kontrollohet online, pra mund të verifikohet dhe direkt nga serveri qendror i Institutit Shtetit Publik, pra është një sistem në funksionim dhe në kontroll të vazhdueshëm. Një sistem vaksinimi eficient është vetëm ai që mund të kontrollohet vazhdimisht. Një sistem jashtë kontrollit nuk është një sistem bezueshëm. Qartë. Aktualisht ne themi që 100% e popullatës shqiptare është e vaksinuar dhe i kryen proceset e vaksinimit. 97 deri në 98% është shifra zyrtare e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për Shqipërinë dhe CDC-s, pra Qendrës Kontrollit të Sëmundjeve Ngjitse në Atlanta, dy autoritetet e vetme në botë që pasi verifikojnë në terren, me që ma bët një pyetje shumë interesante dhe princesha Matilde pra vetë takon ata njerëzit në terren. Këtë proces i riverifikimi deri në zonat më të humbura të vendit e kanë bërë specialistë e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, skuadrat e Qendrës Kontrollit të Sëmundjeve Ngjitse në Amerikë, pra nuk ja kanë lënë tjetër kujt ta vlerësojnë, kanë bërë verifikime në vite. Në pothuajse një 15 vjeç, monitorimi i Shqipërisë është i përvitshëm. Po, përsa i përket, me qenë se jemi tek vaksinimi dhe është mirë faktikisht ta trajtojmë këtë temë, zonat e thella të vendit, zonat e thella malore, fushore, duke rëndësi, po kryesisht zonat e thella malore, sa e vështirë është të kryet
vaksinimin ato zonë? Ne kemi konsoliduar këtë sistem, duke llogaritur dhe vështirësitë që janë. Dhe mbi këtë kemi përcaktuar subjektet, kontingjentet që duhet të ketë në patronazh çdo infermiere përkatëse, e cila ka e thjeshtojmë çështjen, këta 10 apo 15 fëmijë, të cilit i ndjek dhe për të cilët fëmijë kontrollohet në mënyrë paralele nga mjeku përkatës. Dhe në mënyrë të kryqëzuar dhe nga drejtoria e shëndetit publik. Ka 3 fish kontroll në këtë çështje. Ky është sistemi kapilar dhe kjo është arritur dhe në zonat jo vetëm rurale, por edhe në komunitetet të cilat kanë veçoritë e tyre siç ka qenë komuniteti Rom, duke arritur dhe aty përqindje vaksinimi tepër të larta. Dhe këto, siç u them edhe një herë, i rikthehem pikërisht për të hequr, në thonjë argumentet fiktive, kujdo dashakeqësi, nuk janë verifikimet tona. Janë verifikim dhe shifrat e organizatës botërore të shëndetësisë, e cila për panshpërinë e saj besoj nuk kemi në vend të diskutojmë. Atëherë, sigurisht, besoj se nesër ne sigurisht do të ndjekim edhe aktivitetin që do të zhvilloj pra edhe princesha Matildë në Shkodër, besoj edhe ju do të jeni prezent? Jo, ajo do të ndiqet nga një staf teknik, sepse komunikimi i saj është i drejt për drejt me ta, do organizohet edhe një tavolinë e rrumbullakat, vetëm për diskutuar për temat e vaksinimit, mënyrën e implementimit të sistemit elektronik. Sigurisht është një eveniment i jashtëzakonshëm, mirë kuptoni, sepse një personalitet i cili nuk ka ardhur asnjëherë në Shqipëri, jo princesha Matildë, po përfaqësues të familjes mbretërore belge apo dhe familjeve mbretërore të tjera të Europës, vinë dhe ajo shprehu qartë në takimet e saj, opinioni e organizatës botërore të shëndetësisë, vi dhe jam i frymëzuar sepse organizata botërore të shëndetësisë e kanë konsideruar dhe konsideron Shqipërinë një vend lider në këtë drejtim, por dhe në orientimin e politikave shëndetësore në përgjithësi. Ne do të përgatisim pak kohë më pas një tjetër aktivitet shumë të rëndësishëm, lidhur me implementimin e politikave të reja të organizatës botërore të shëndetësisë mbi moton shëndetësia në të gjitha politikat. Pra do të thotë ka vend për të bërë pak shëndetësi edhe në Ministrinë e Transportit, dhe në Ministrinë e Brendshme, Ministrinë e Arsimit, dhe organizata botërore të shëndetësisë ka stabilizuar moton e saj Health in all politics. Do të thotë politika shëndetësia në të gjitha politikat. Pse? Sepse kompleksiteti i problemit është i tillë që kërkon një përballje të re. Shqipëria është e para që përqafon këtë lloj nisme në kuadrin e nismës Shëndet për gjithë në 2020, janë 2 nisma politike më të rëndësishme qendrore të Europës, dhe Shqipërinë të entuziazmuar nga një vizion i tillë shumë që i qaset shumë vizionit bashkëkor, drejtoresha e përgjithshme e Organizatës Botërore të Shëndetësisë në rreth muajit maj do të vizitojë Shqipërinë, do të marrë pjesë aktive dhe ajo. Ju e kuptoni, janë prezenca të jashtëzakonshme, ndodhin ka vende që nuk kanë pasur mundësi ta kenë kurrë prezencën e këtyre personaliteteve, por sigurisht punë e palodhur e gjithë punëtorëve të shëndetësisë, dhe gjithë stafit ka bërë të mundur që Shqipëria të jetë vend i mirë pritur për Organizatën Botërore të Shëndetësisë. Atëherë, në fakt, zoti Vasili, mua më vjen mirë personalisht paktën në që e dëgjoj që jemi lider në sistemin imunitar, pra në vaksinimin, po e themi në gjuhën popullore. Por kemi një moment tjetër, kryeministri i vendit zoti Berisha ka folur edhe në mbledhjen e sotme të qeverisë për sa i përket ngritjes së qendrave rajonale apo institucione për sa i përket autizmit. Është një tjetër, është një problem që është prezent, apo si është situata fillimisht dhe çfarë duhet bërë? Kemi 2 problematika lidhur me autizmin. Së pari, kemi një problematikë e cila na bën optimist, dhe një problematikë e cila na ngre preokupacionin për zgjidhje. Optimist na bën fakti që e njohim autizmin, fal sensibilitetit shoqërisë civile dhe Fondacionit Fëmijët Shqiptar, në mënyrë të drejtë për drejtë, fondacioni drejtohet nga zonja Iliri Berisha, mund të thuhet pa asnjë hezitim që përballje me problemin është në nivelit bashkëkohor më të lartë. Pra, Shqipëria sot aplikon protokolle, metoda klinike, metoda edukative, metoda integrimi nga më të përparuarat e Evropës perëndimore. Mund të them që ka vendet e Evropës perëndimore, po a them me përgjithësi, që nuk kanë aplikuar apo kanë hezituar të aplikojnë disa nga protokollet shumë të avancuara që fondacioni dhe shërbimet që afron kanë afruar. Kjo na bën optimist, pra, sepse kemi një vizion të qartë dhe dim ç'është më e mira për ta trajtuar. Cili është problematika? Problematika është ajo që vetë kryeministri ngriti, që incidenca e kësaj smure, shpeshtësia e kësaj smure është rritur në gjithë botën. Ka vende që kanë incidenta tepër të larta, zona caktuar në Amerikë, zona caktuar në Europë, ku shkojnë edhe për 1 për 7 lindje, deri këtu ka arritur në studimet biologjike, por po të marrim trendin e zakonshëm 1 në 100-120, me rreth 35 lindje kemi rreth 300-350 raste hipotetikisht nga pikpamja biologjike të reja në vit. Jo të gjithë rastet janë
100% një llojt, pra kemi sindrome autike me gjitha shfaqjet e tjera. Në këtë plan, këtu fillon preokupacioni. Dhe kryeministri ka vënë në tavolinë e zgjidhjes pikërisht një preokupacion të tillë. Stafi ka punuar sot gjatë gjithë ditës dhe nesër do bëhet publik urdhri për ngritjen e stafeve rajonale për diagnozën e autizmit, në radhë parë. Dhe ky është momenti i parë sepse siç e ndoqet, edhe nga fjala e zotit Berisha, momenti i diagnostikimit. Pra momenti i jashtëm diagnostikimi është një nga kyçet e suksesit. Dhe ngritja e këtyre qendrave rajonale që interesohen fort për diagnostikimin e hershëm është hapi i parë, të cilin ne po e projektojmë ta hedhim 100 ditët që vijnë. Dakor, zoti Vasili, Dhe njëkohësisht do më falni për kjo, ju dëgjuat dhe porosin që zoti kryeministër dha për Ministrinë e Punës, lidhur ju e ndoqët që ju drejtuar zotit Ksera, lidhur me ngritjen e qendrave tjera, sepse problemi është kompleks, nuk është vetëm medikal, është mediko-social, është polivalent, është pluriprofesional, pra është një problem i cili përballon 360 gradë. Nuk është dhe nuk do të jetë kur trajtimi i autizmit një trajtim thjesht medikal. Sigurisht. Dhe ekipet multidisiplinare, mjeku, punonjësi social, psikologu klinik e tjera, nëse mungon një nga anëtarët e skuadrës, betejë nuk fitohet. Qartë, pra duhet një bashkëpunim, por është vital. Mua do më lind pyetja, kemi një organizatë e cila merret, pra një fondacion i cili merret me autizëm, me ardhjën në ndihmë. Çfarë ka bërë shëndetësia shqiptare në pjesën e vet gjatë gjithë këtyre viteve deri në sot, po themi, për autizmin? Nuk qëndrova kot tek çështjet e fondacionit, sepse ai ka inspiruar një njohje më të thellë problemet. Ka pasur një njohje të cekët problemet autizmit në Shqipëri. Një problem me cilin tërë bota është përballur. Jo gjithë bota është bërë ndjeshme në një ditë. Dhe gjithë bota ka ditur ta diagnostikojë një ditë, sepse jo gjithmonë të dhënat e shkencore kanë qenë të bollshme. Dhe shkenca është në një proces kërkimi shumë të thelluar të vazhdueshëm, sepse është një sindrom autik, është një grup shenjash ku nuk janë të evidentuara mirë shkaqjet, ka një debat të jashtëzakonshëm për shkaqjet e tyre, dhe sa kohë që shkenca ka paqartësitë e veta, ka gjithmonë një vështirësi në trajtimin e problemit. Ndaj dhe Shqipëria është përballuar radhë parë me njohjen e problemit dhe me rritjen e ndjeshmërisë. Ka kaluar dy hapa shumë të rëndësishme. Pra njohja e problemit dhe ndjeshmërisë. Ne sigurisht kemi bashkëpunuar shumë intensivisht dhe ka qenë një bashkëpunim, do të thosha, më i miri që mund të ketë pasur Ministria e Shëndetësisë me shoqërinë civile. Pra kemi punuar së bashku, kemi arritur që ta evidentojmë Shqipërinë si një vend me një vizion shumë të mirë për autizmin, dhe kemi organizuar një konferencë rajonale të nivelit lartë dhe Shqipëria ka leadershipin në këtë proces shumë të rëndësishëm, ku fondacioni ka pasur një rol të pazëvendësueshëm. Pra, kemi ecur në këto drejtime, sa më shumë që kemi hedhur dritë, kemi qartë cilat janë mundësitë. Jo si është ecur me trajnim personeli, sepse trajnimi personelit i vazhdueshëm, ky është kyçi i suksesit. Pa njerëz që e njohin problematikën, nuk mund të mendojmë që të kemi sukses. Pra, jemi në vazhdimsi trajnimit personelit. Jemi në vazhdimsi dhe kjo do të jetë prioriteti ynë dhe për një kohë të caktuar, sepse edhe qendrat rajonale që ne do të ngrëm kërkojnë njerëz që të trajnuar, dhe jo vetëm aq, po këta njerëz trajnuar do të vazhdojnë punën për të trajnuar të tjerë dhe mjekët e bazës. Autizmin duhet të di ta dyshoj mjeku i çdo niveli. Ta dyshoj si fillim. Dhe ndërkohë pastaj një diagnozë më të thelluar një tjetër do ta vënë specialistët. Por në momentin kur lind dyshimi, atëherë rasti nuk shpëton nga duar dhe ka mundësi të shkojë sa më parë e trajtohet. Në rast se elementi dyshimit mungon, atëherë kuptohet rasti mbetet i pa trajtuar. Qartë, edhe kapet më me vonesë, kështu që edhe trajtimi vjen më me vonesë. Atëherë në minutat e mbetura të bisedës tonë, zoti Vasili, do të përfitoj nga rasti që kam në studio për të folur pak edhe për politikë, madje do doja të flisja edhe për vizitën e kreut të LSI-s, Ilir Meta, pra dalim dhe shkëpusim në dy pjesë bisedën tonë. Ndjekim fillimisht prezencën e zotit Meta në Forumin Ekonomik të Europës Juglindore, i cili u mbajt në Washington të Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra Washington DC. Ndjekim kronikën dhe më pas rikthehemi në studio në minutat e mbetura për të folur me zotin Vasili edhe rreth vizitës zotit Meta, por dua edhe një mendim për zhvillimet politike të ditës së fundit dhe konkretisht për debatet që kanë lindur ditën e sotme në Komisionin e Ligjeve. Qeveria ka krijuar një ambient miqësor ndaj biznesit, veçanërisht ka lehtësuar barrën fiskale dhe burokratike për thithjen e investimeve. Duke bërë këtë ekspoze të situatës ekonomike në vendin tonë, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta, gjatë fjalës së tij të mbajtur në Forumin Ekonomik të Evropës Juglindore, në John Hopkins University, të organizuar nga Qendra për Marrëdhënie Transatlantike në Washington DC, ka ftuar sipërmarrësit e huaj të investojnë në vendin tonë. Shqipëria dhe fqinjet e saj kanë avantazhe që lidhen me krahun e lirë të punës dhe potenciale gjithnjë në rritje të produktivitetit,
theksoi kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, sipas të cilit ato duhet të fokusohen më tepër në implementimin e rendit ligjor dhe rritjen e transparencës, me qëllim efikasitetin në luftën ndaj korrupsionit, si nevojë për sigurimin e investimeve afatgjata. Duke u përgjigjur interesit të pjesëmarrësve, kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta u shpreh se Shqipëria është përqendruar në thithjen e investitorëve në ato sektor si energjia apo burimet minerare, për vetë mundësitë që ofron vendi. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta u prit në një takim nga kongresmeni amerikan Steven Rothman, antar i nën komitetit për çështjet e mbrojtjes dhe operacioneve të huaja. Meta dhe kongresmeni Rothman diskutuan mbi marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë në fushën e mbrojtjes dhe rolit të vendit në rajon. Meta u shpreh se Shqipëria është një aleate e vendosur e Shteteve të Bashkuara në luftën kundër terrorizmit dhe një antare e denjë NATO-s. Ai gjithashtu vuri në dukje rolin konstruktiv të Shqipërisë në rajon në shërbim të stabilitetit dhe zhvillimit të rajonit. Nga ana tjetër, kongresmeni Rothman vlerësoi si të shkëlqyera marrëdhëniet mes SBA-ve dhe Shqipërisë dhe shprehu angazhimin e tij për forcimin e mëtejshëm të tyre. Rothman vlerësoi kontributin e forcave të armatosura shqiptare në Afganistan, duke shprehur njëkohësisht ngushëllimet e tij për humbjen e kapitenit të tij voglit. Gjithashtu, kongresmeni Rothman shprehu vlerësim të veçantë për kontributin e Metës në forcimin e marrëdhënieve mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, duke i dhuruar flamurin amerikan. Njëkohësisht, kongresmeni Rothman pranoi me kënaqësi ftesën e Ilir Metës për të vizituar Shqipërinë së afërmi. Në fakt ishin vizitat ditës sotme, pjesëmarrja e aktivitetet të ditës sotme, por unë do ju pyes juve, zoti Vasili, për çfarë ka shkuar Meta në Amerikë? Besoj që vajtja e Ilir Metës në Amerikë bën pjesë në atë që është agenda politike normale një politikan në nivelit të Ilir Metës. Pra, krahas pak ditë më parë, ju përcollët të marrë një çmim shumë të rëndësishëm, që ishte politikanit më pozitiv të vitit, ndërmjet qindra politikanëve, pra në një politikanit cili vlerësohet ndërkombëtarisht, agenda e tij dhe agenda amerikane është një normalitet i agendës një politikani, normalisht në një vend i cili sigurisht ka leadershipin e mendimit politik botëror, po edhe veprimit politik botëror. Kështu që vizitën e zotit Meta, ne të gjithë e kemi përcjellë me sensin pozitiv të evokimit të gjërave shumë të rëndësishme për vendin, sepse njësisht zoti Meta ka kryer në këtë rast rolin e ambasadorit të elementeve më pozitiv që Shqipëria afron në forumin ekonomik. Ai përcolli mjaft ide tepër të rëndësishme lidhur me atraktivitetin e biznesit, mbi sektorët strategjik ku Shqipëria është e hapur e ky informacion duhet shkojë në Amerikë. Sigurisht e thënë nga zoti Meta, vëmendja është tepër më e lartë se sa kushdo interlokutor tjetër, për arsye të qëndrueshmërisë politike, konstruktivitetit, por dhe eksperiencave tepër suksesshme të pasura në ekzekutiv dhe marrëdhënieve tradicionalisht të shkëlqyera që zoti Meta ka pasur planin politik, po edhe planin personal me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, gjë kjo e verifikuar në mjaft raste. Dhe kjo një vizitë e tillë të 360 gradë, sigurisht është një mënyrë realizimit politikës ashtu siç duhet jetë një politikë normale, sepse vjen që nga kumtimi politik në auditorët, në John Hopkins, besoj që të gjithë do ta kishin ëndër në jetës tyre që të kombëtonin atje, në Kongresin e Shtetit, në Departamentin e Shtetit, pra do të thotë gjithçka që politika amerikane bën në selitë e saj më të rëndësishme, prania e zotit Meta është një ugur i mirë për Shqipërinë, sepse në fund ka gjithmonë më shumë nevojë që imazhet shpeshherë të shtrëmburuar të Shqipërisë që vijnë nga njerëz të cilët apo nga forca politike të cilët duan të fitojnë kapital politik, është mirë që këto imazhet të largohen dhe imazhet pozitive të një vendi që ka nevojë për investimet huaja, ka nevojë për mbështetje ekonomike të huaj, të jenë gjithmonë më prezente. Dhe besoj që zoti Meta në këtë vizitë, besoj ka bërë ambasadorin e shkëlqyer të gjërave më pozitive që Shqipëria afron për botën. Edhe për kjo sigurisht na ka entuziazmuar të gjithëve. Okej, kalojmë tek pyetja e fundit, meqense kemi vetëm shumë pak minuta në dispozicion. Do ju pyes shumë shkurtimisht sepse është një temë shumë e gjatë, gjykata administrative, diskutime, debate, do të marr vetëm një mendim dhe një qendrim. Sot në Komisionin e Ligjeve u diskutua sërish, patën disa qendrime të ndryshme, por po diskutohet më shumë teknikisht dhe në gjykatën administrative. Si e gjykoni momentin e diskutimit, që tashmë po diskutohet më në fund për gjykatën administrative? Them drejt, unë kam pas mundësi po në studion tuaj, kom parë në atë moment ku diskutua për një hapje të opozitës dhe për një dëshirë që ajo të votonte ligjet që kërkonin 35. Dhe po atëherë kam diskutuar me kolegen tuaj, kur më pyetës që ç'do të ndodhi me këtë,
kam thënë, është i hapur çdo diskutim. Po është i papranueshëm shtyrën në kalendat greke. Ky diskutim po është shtyrën në kalendat greke. Duke vlerësuar nevojën për këtë gjykatë administrative, sepse biznesi ka mbetur pa të drejtën e tij. Dhe duke shtytuar nevojën e dytë për një ligj i cili përbën një nga kushtet e rëndësishme në marrëveshjen që kemi ne si vend që duhet realizojmë si vend për të fituar statusin e vendit kandidat dhe ndërmjet teknikaliteteve politike që cilat duhen për të fituar kohë apo për të bërë protagonizmin e panevojshëm të radhës, unë do ishe mendimin që ndërkohë që ne bisedonim, Komisioni i Ligjeve mund të rrinte non-stop të gdhinte një natë vetme, të sqaronte teknikalitetet dhe në seancën e parë të radhës të futet dhe ta miratonte. Ky është mesazhi që presin shqiptarët. Ju mendoni se nuk është thjesht debat teknik, po është debat politik? Absolutisht, ky është një takticizëm politik për të bërë protagonizëm apo për të treguar që jemi këtu dhe bëjmë diçka. Nuk mendoj që ky nevojë ka më vend për një debat tillë. Është konsumuar në një kohë kaq të gjatë për vitesh kur tiç dihet kemi humbur dhe fondin në dispozicion për këtë gjë, besoj që kemi paguar gjithë faturat negative të mundshme, duhet të dhënë fund kësaj historie. Qartë. Mendoni se mund të ketë një kosto politike dhënia e fundit kësaj historie për opozitën shqiptare? Besoj që opozita shqiptare ka dhënë mësim të madh. Kudo ku ka bërë obstruksionizëm pa vend, ka marrë mësime negative. Zoti Vasili, ishte shumë kënaqësi që ju pata në studio, që bashkëbiseduam bashkë, ishin 3 pika të cilat ishin do të quaj lajmi i ditës. Kështu që e nisëm me momentin shumë të rëndësishëm me vizitën e princeshës Matilde, por edhe me vlerësimin që vjen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë për Shqipërinë, vend lider në sistemin imunitar, pra në vaksinimin. Faleminderit që kënaqësi dhe faleminderit edhe për sqarimet që dha për gjithë shikuesit e Ishte kënaqësi. Zonja dhe zotëri, ishim me Ministrin e Shëndetësisë, zotin Petrit Vasili, me cilin bashkëbiseduam për 3 momente, pra siç ju bëm me dje. Këtu kemi përfunduar edhe këtë hapësirë të dytë së bashku informative, në fakt kemi qëndruar për 2 orë bashk. Këtu do të ndahemi për të takuar sërish nesër në edicionin e orës së 13. Unë ju uroj shikim të këndshëm në vijim të informacioneve dhe edicioneve të tjera të ABC News. Natë mirë dhe mirupafshim bashkë.